Kursimi është një veprim i zgjuar për këdo, po kur ai shoqërohet edhe me fitim, atëherë kthehet në një investim të zgjuar. E gjëja e parë që të shkon në mendje kur ke një kapital në dorë është të mbyllësh ato në një depozit bankare për të përfituar interesat. Por sot, tregu ofron një zgjidhje ideale për ata që nuk duan vetëm të blejnë një pasuri të patundshme, por të nxjerrin fitime prej saj. Është paketa Platinum, oferta më e re që vjen nga kompania Edil Al. Ajo bazohet mbi këtë filozofi. Hapi i parë i kësaj pakete fillon me blerjen e një apartamenti pranë kompanisë Edil Al. Për këtë produkt, ne klientëve tan i ofrojmë një mundësi të japim me qira këtë apartament, duke asistuar ne totalisht në të gjitha hapat e këtij procesi. Në fund të këtij viti, në rast se klienti është i kënaqur nga le të themi qiradhënia, mund të vazhdojë qiradhënien, përfitoj muaj për muaj këtë qira, ose në rast të kundërt, ne i propozojmë rishitjen e këtij apartamenti, sigurisht me një vlerë shumë herë më të lartë se sa ai që ka bler nga ne, sepse klienti paraprakisht merr një ulje nga kompania jonë. Plus, duke shtuar kësaj dhe vlerën, cilët rritet apartamentit në treg. Nëse ka nga ata që mendojnë se koha e artë e ndërtimit ka kaluar, na thon përfaqësuesit e Edil Al, atëherë ne ju themi se investimi në këtë moment do të jetë i arti për vitet që pasojnë. Dhe pa mbushur muaj nga lançimi i paketës, emigrantët janë të parët që kanë nisur procedurat në Edil Al. Kjo paketë vlen shumë mirë për ata të cilët nuk kanë kohë dhe nuk kanë nevojë të jenë 100% prezant këtu në Shqipëri. Interesimet e para kanë qenë nga Gjermania, nga Anglia. Mund të jetë kjo 10, 12, por edhe 15-20% ndonjëherë vetëm fitim, në varësi të paketës që ai zgjedh 1, 2 apo 3 apartamente. Varet kjo sigurisht nga sasia apartamenteve që përzgjedh. Paketa ka menduar për gjithkënd, edhe për ata që kanë nevojë për një kredi bankare për të përballuar blerjen e një apo më shumë apartamenteve. Shumë investuar mund të jetë shumë e vogël, mund të jetë 10.000 euro, nëse ai dëshiron thjesht të fillojë investimin e parë të tij me një garsonjer dhe gradualisht vit mbas viti mund të fillojë duke shtuar në një 1+1, pastaj mund të bëjë një 1+1 dhe një garsonjer e me radhë duke u rritur vlerën e pronës të cilës ai do të blejë. Pak ditë më parë, paketa Platinum u prezantua në Panair, ku u ndoq me interes nga 10 qytetar, të cilët mendojnë se ka ardhur koha që të bëjnë një investim me paratë kursyera. E në këtë rast, ai vjen si një zgjidhje e shpejtë, pa mundime e mbi të gjitha e sigurt, pasi në fund të gjithçkaje nuk rrezikon kurse si të humbësh.